Sidomosdoshme, sigurisht nga pasojat që ka shkaktuar tërmeti rënë dy ditë më parë, pra ditën e shtunë. Jam në studio me zotin Lambro Duni, sizmiolog. Zotin Duni, përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Ju patët bashkë me ministren një dalje për mediat, në fakt një dalje në ajo shumë e domosdoshme. Djenë në panik ka qënë e gjithë Tirana dhe Durrësi, një koment fillimisht lidhur me këtë panik që u shkaktua. Është për të ardhur keq që lajmet të tilla dalin në media, në fakt nuk është e reparë, ka ndodhur disa herë në shkuarën, në qofë se ka një shqetësim të tillë, gjë e parë që duhet bëj kushdo, duhet të drejtohet institucioneve. Ne nuk kemi munguar në gjithë të periudhë që të japim informacion për media kushdo që ka kërkuar. Është thënë shumë herë që këto duguri natyrore nuk parashikohen dhe kjo është e verifikueshme gjithandej. Kushdo mund t'i drejtohet kujdo institucioni nëse nuk ka besim tek ato që ne themi. Ka institucione prestigjioze në Evropë, në botë dhe në të gjitha njoftimet kudo që ata do të drejtohen do të marrin të njëjtën përgjigje që këto duguri nuk parashikohen, kështu që është për të ardhur keq që fëmijë pleq dalin në ato orë të natës në rrugë edhe shkaktohet një panik i tillë. Në fakt që nga momenti që ishte lëkundja e fuqishme rreth orës 16 deri tani, sa post lëkundje të tjera kanë qenë pak të ditën e djeshme? Shikoni, unë do të thosha nuk ka shumë, unë më ka them nërme, deri sot ne kemi rreth 400 lëkundje që i kemi regjistruar. Këto janë ato që ne regjistrojmë me instrumenta tona. Qëpse të ishim me një instrument në epiqëndër, do të regjistrojmë shumë të epër, sepse ka mikro lëkundje të cilat edhe në distancën që ne kemi stacione nuk i ndjejmë. Me gjitha të është rëndësishme të kuptojmë, dhe ndosha këtu qëndron edhe keqkuptimi që ka njerëzit. Një dukuri e tillë natyrore shoqërohet gjithmonë me një numër ngjarjesh që ne kemi themi pas goditje. Madhësia dhe intervali kohor i të cilave është funksion i madhësisë. Sa më fort jetë tërmeti kryesor, ai që i paraprin gjithë tyre, aq më shumë do të zgjasë edhe seria e këtyre pas goditje. Eksperienca jonë tregon që mund të shkojë në raste, mund të shkoj me muaj të tërë, domethënë për tërmetet të fuqishëm që ne kemi regjistruar. Tërmeti 1979 ka patur rreth 12 muaj aktivitet pas goditjes, por ka qenë një tërmet nga më të fortit e shekullit të kaluar në Europë, kështu që është e natyrshme që dukuritë të tilla të vazhdojnë. Unë mendoj që në këtë ecuri pas goditjes ka ngjarje të cilat ndihen. Por kjo nuk do të thotë që kjo është një ngjarje për të shqetësuar, sepse tërmetet me masë mbi 4 në përgjithësi ndihen nga popullata, dhe kjo është efekt normal. E rëndësishme është që këto ngjarje që ndodhin pas goditjes kryesore të jenë më të vogla se sa ajo. Dhe ne kjo na bën të besojmë, të forcojmë arsyetimin tonë që seria e këtyre pas goditjeve vazhdon, por është me një trend zvogëlues. Zoti Duni, duhet të bëjmë pak edhe diferencën apo sqarimin, sepse ka edhe shumë konfuzion me pjesën sa ball ishte tërmeti, a quhen ball ato që kemi thënë deri tani, shkala Richter si llogaritet. Mund ta bëjmë pak sqarimin që të na kuptojnë të gjithë ata që na ndjekin. Është vërtet që ka një farë konfuzioni në të gjitha daljet, qoftë të mia të shkuarën edhe nga të kolegët mi, jemi munduar që ta sqarojmë këtë, sepse në shumë raste, kur thuhet Richter, thuhet ball Richter. Kjo është e gabuar. Atëherë tërmeti vlerësohet me dy parametra. Me energjinë që shirohet në vatër, e cila vlerësohet nga instrumentat, dhe të gjithë instrumentat që regjistrojnë atë ngjarje japin të njëjtin vlerësim, dhe kjo shprehet me magnitudën, madhësia e tërmetit, të themi 5.8, si pas shkallës së Richter. Kjo shpreh energjinë, nuk ka ballë këtu. Balli është efekti që shkakton ky tërmet në sipërfaqe. Kuptohet, balli është maksimal, themi vlerë maksimale mbi atë epiqëndër, dhe duke u larguar nga epiqëndra, balli zvoglohet. Do më dhe intensiteti ose madhësi e tërmetit, vlerësimi në ball, bazohet në vlerësimet që bëhen në teren. Dhe ka disa kritere për të vlerësi efektet që lënë këto tërmete në struktura, në natyrë, në njerëz etj. Dhe klasifikohen, janë të koduara. 7 ballë që është një tërmet i cili shkakton panik dhe njerëzit dalin në rrugë.
godinat e reja përsojnë plasaritje dhe në rëzim suvaje. Godinat e tjera të ndërtuara dobët përsojnë rëzimet e mureve. Ky qyhet tërmet 7 ball. E qartë. Konkretisht tërmeti së shtunës është 5.8 Richter? Richter. Dhe? Rësuar, kaq, dhe 7 ball. Dhe 7 deri në 8, ne kemi rësuar 7. Shikoni, në rësimi klasik i ballëve nuk ka 7.5, ka 7, ka 8. 7 deri në 8, okay. Ka 7, 8. Ne në momentin e parë kemi qenë për shkak të mungesës informacion, sepse thash, ne duhet të marrim informacion për efektet që shkaktojnë tërmeti në për shkak të mungesës së lidhjeve sepse ka patur një blackout, të themi edhe internetin atë. Ne ishim të paqartë për efektet që kanë. Tërmeti ne vlerësojm 7 deri në 8 ball. Do të thënë është më shumë se 7, po diçka aty afër 8 ball, nuk është tamam. Në një tërmet të tillë, sepse nuk e di ku gjendet në çastet që ishin lëkundjet e forta. Kam qenë te QTU-ja duke udhëtuar makinën time, e kam ndier fort, kam mbajtur mezi, kam mbajtur makinën në drejtim dhe vura re që shumë makina qëndruan në anë të rrugës dhe duke menduar që diçka ka ndodhur në makinën tuaj, shumë automjete qëndruan. Çfarë duhet bërë momenti i parë në ato çaste? Nga banorët, duhet të ndajmë një sismolog. Duhet të ndajmë dy gjëra. Nuk kemi çfarë bëjmë nëse godina shëmbet. U mbet integriteti strukturor. Për fat të mirë, në këtë rast nuk ka ndodhur, dhe nëse godina i reziston tërmetit, gjë e parë që mund të mendojmë është të dëmtohemi nga të qenurit brenda në godinë. Duhet të evitojmë ashensorin dhe nuk mendoj se është e përshtatshme të marrim shkallët, sepse edhe nga ky rast vërtetohet që shumë njerëz që kanë vrapuar kanë mësuar lëndime të shumta. Duhet të ruajmë qetësinë. Aty brenda banesës të fikim gazin, të marrim fëmijët me vete, të mundohemi të ulemi poshtë një tavoline që ka këmbë të forta, të vëmë duart pas kokë dhe të ngjeshemi me qëllim që të shmangim rrëzimin e objekteve të cilat nga madhësia e vibrimit mund të rrëzohen. Mund të rrëzohet një bufe, një tablo, një vazo me lule të tjera. Kjo është vetëm gjë që mund të bëj. Nuk duhet përfshihemi nga paniku, dhe nuk duhet përfshihemi nga paniku, patjetër. Sepse pasojat më të mëdha, të paktën personat që janë drejtuar spitaleve kanë qenë pasojë që kanë ardhur nga lëvizjet e panikut, që janë dëmtuar, kështu që në momentet e djeshme, zoti Druni, kur në fakt e gjithë popullësia Tirana dursi u vënë në panik, ju patët këshillat tuaja në institut, pra dolët ndoshta, duhet dilnit me një deklaratë të zyrtare ku të thuhej që qytetarët duhet të qetësohen, duhet të kthehen banesave të tyre. E kanë bërë këtë sismolog të ndryshëm, të kontaktuar nga mediat ndryshme, lidhje drejt për drejta telefonike. Po çfarë duhet bërë për të sensibilizuar më tepër publiku? Atëre, kolegët tanë kanë dalë në media, sepse unë kam marrë vesh vonë, rreth orës rrethorës 10 e gjysëm këtë fakt. U informova më njëherë që kam komunikuar me titullarin e institucionit dhe në momentin që unë me kërkesë emergjence duhet të dila në një deklaratë me ministrin, kolegu im ka dalë në media dhe ka komunikuar. Ka qenë shumë e shpejtë. Nuk ka pas kohë që ne të shkojmë diku të organizojmë një konferencë. Po, dhe ishte reagimi më njëherë. Dhe mendoj që dalja në një konferencë ishte gjithë përfshirëse. Flasim pak për sismologun grek, shumë zhurmë bëri sismologu apo jo? Bie që të flitet për një kolegë, kuptoj edhe pse unë nuk e njoh personalisht. Po çfarë dini për të ose çfarë keni dëgjuar? Nuk e njoh, kam dëgjuar, nuk kam komunikime, s'kam patur me kolegë të tjerë në Greqi, kam gjithë komunikim, komunikoj vazhdimisht edhe për këtë rastin e fundit. Por nuk shoh që ka thënë diçka të jashtëzakonshme. Sigurisht të dalësh në media të thuash që do ndodhë një tërmet, mund të shmangej sepse Greqia, Shqipëria, gjithë rajoni është një vend sismik dhe të bukuria e tërmetore është normale, do të ndodhin tërmete. Dje ka thënë është një tërmet mesatar, në rangun klasifikim botëror ashtu është, nuk është tërmet nga ato të violent, të fort, fare, ne kemi përjetuar në vendin tonë edhe tërmete shumë herë më të fort, mi afton që kujtojnë 6.7, 6.6, Richter, tërmet Gojajma, ka shkatruar Dibrën dhe Librazin, të mos harrojmë këto djali. Sigurisht mund të shmangeshin, të dalësh në media ose të shkruash për këto dukuri, nuk është shumë. Megjithatë, duhet ju kujtoj diçka. Nuk është herë e parë që në mediat e vendit të qinj dalin njoftime të tilla. Unë duhet ju them që
Unë kam marrë në shërbimin sismologjik në vitin 1979 dhe kolegët e mi atëherë që ishim më kanë bërë me dije që në mesin e viteve 70 ambasada shqiptare në Greqi ka marrë informacion nga media greke që në Shqipërinë e Jugut do ndodhë një tërmet shumë i fortë. Është alarmuar gjithë shteti. Shërbimi sismologjik është mbledhur me gjithë instrumentat që disponojnë në atë kohë dhe ka ndonjur me ditë me javë të tëra në Shqipërinë e Jugut duke monitoruar meteorologji që nuk ndodhi gjë. Ka pastaj njoftime të tjera, edhe të shkruar, edhe të publikuar në revista që bëjnë parashikime. Por këto janë të karakterit shkencor. Domethënë dikush bën një hipotezë edhe e publikon. Po. Nuk është se ka mban përgjegjësi për atë, sepse do thonë në fund fare kjo është bindje. Por të dalësh në media dhe të flasësh që do të ndodhë, nuk është. Është kështu. Është qartë. Tha që mund të shkoj tërmeti i 79-ës ishte deri në 12 muaj, thatë, jehon pas goditje, po. Tërmetet e... Ky tërmet i së shtunës mund të shkoj ndoshta një muaj, ndoshta më shumë, sikur se e keni përmendur dhe ju, por deri në sa mund të jetë fuqia e lëkundjeve? Po kjo a parashikohet? Atëherë, me premisën që ky është tërmeti kryesor, e suria e lëvizjeve sismike që do të pasojnë, do të vi gradualisht duke u shua. Ndër këtë mori ngjarjesh, mund të ketë të tilla që ndihen, si që ishte ajo që ndodhi më brëmë, në orën 10:08 minuta. Apo jo, që më ndihë dhe njerëzit kujtuan se vërtet, që pas ka darë një lajmë, që këshu dhe ja që ndodhi shka dhe kjo është. Nuk duhet të shqetësojmë, njerëzit duhet të ruajnë qetësinë. Dhe ajo që është e rëndësishme është që në bashkëpunim me autoritetet, të cilat janë duke bërë një verifikim të detajuar, në ato godina, në ato struktura që gjykohet se nuk duhet të rinë, sepse që ndodhë, ka pësuar një goditje, është dëpsuar godina nga një goditja kryesore, mund të ndodhë që tjetë në një limit që edhe një goditja me vogël mund të shkatori më shumë. Atëherë ata duhet të digjojnë këshillat e tyre dhe duhet të largohen, duhet sërsa të bëhet riparimi tyre. Por, e përsëris, ka rëndësi që nëse konsiderojmë ngjarjen e të shtunë dhe tërmetin kryesor, gjithë shka të ndodhë më pas, do të vi gradualisht duke u paksuar. Si renditet Shqipëria për nga vëndet në shkallë sismike, nuk e di, si, ku qëndrojmë, ku pozicionojmë? Atërë ne jemi pas Greqisë, Turqisë, jemi të redhe Italisë, në më tërë, ne jemi në vëndet më sismike. Po të shikoshatë në reziku sismike? Në vëndet më sismike? Më sismike. Që të thotë reziku është gjithmonë i pranishëm? Është gjithmonë i pranishëm. Është gjithmonë i pranishëm, të shi dukuria tërmetore ka të themi tekat e veta. Nuk është se ndodhë një periud që shqirohet energjia sismike akumuluar me disa tërmetet fort, mund të pasohet nga një interval kohor relativisht i gjatë pa një ekspozim të kësa energjia. Gjithë që praktikisht ka ndodhur në rastin tonë, se kemi një periud relativisht i gjatë, ku ne nuk kemi përjetuar tërmetet të fort, dhe e harrojmë shpesher, e harrojmë të gjithë, do me thënë që dale, shiko, se ne jemi vënd sismik, që duhet bëjmë? Duhet bëjmë këtë, duhet marim disa masa, duhet në vazhdimësi, në vijimësi, të përmirësojmë kodet e ndërtimit, sepse çfarë ndodh? Ndoshta do të vijë një ditë që tërmetet do të paralajmërohen. Kur flas paralajmërim, flas paralajmërim të saktë me orë, me vend, me madhësi etj. Etj. Sepse të flasësh paralajmërim me kod shkakton dëm më shumë se sa vetë tërmeti. Mos mendoni, në Tokio të japësh një njoftim që të ndodhë tërmet. Më mirë të shkatërim. Ja dhe e paralajmëruam, por nuk e ndalojmë dot. Apo ajo do ta bëj efektin e vet. Atëherë çfarë duhet të bëjmë? Problemi me tërmetet është tek struktura. Ne duhet të ndërtojmë mirë. Që edhe në që se ndodhë tërmeti, mos pësoj gjë dhe ne të mos pësoj. Po, dhe pikrishtu është pyetja ime, kur ndërtohet, tani, këto ko, apo në vitet e fundit, a merret kontakt, a studiohet mirë, zona, vëndi, si funksionon, zotë duni, ose si duhet funksionon? Atëre, këtu ka një regulore, ka një kod ndërtimi, i cili rrët e vishë është i vitit 80, nuk mund të kritikoj, për kohën që ndërtua, që formulua kjo kod, ishte i përshtatëshëm, dhe më duhet të them në këtë bisedën me ju, për rrët e parë, që nga vlerësime që kemi për tërmetin e fundit, për një interval kohër shumë të shkurtër, vlera e veprimit, nxitimit maksimal që ne i themi në Tiranë për një interval kohë shumë të shkurtër, ka qenë ajo që parashikon kodi jonë. Në një farë mënyre, mjedisi ndërtuar së fundi 20-30 vite fundi ka përballuar këtë tërmet në këtë vlerë. Sigurisht nuk është testi, themi natyror, që do të ishte ezaurus. Gjithërsisht të thoshim që ndodhi një tërmet i kësaj madhësie dhe ne mendojmë që e përballuam mirë. Është një tërmet relativisht i fort dhe me aq sa
me aq se un kam informacion deri tani nuk kemi dëme të themi strukturore. Nuk është se kemi thyre kolonash e gjëra të tilla, që ajo do të ishte vështirë. Kodit në tek ne praktikohet me bërë një seri studimesh, merren studio projektuese dhe specialist të licencuar për të bërë projektimin, sepse ka shumë rëndësi. Domethënë, gjithçka që përmbledhet në gjithë veprimtarinë ndërtimore, në fund fare finalizohet në një studio e cili e projekton, e modelon atë se si duhet të jetë, i cili ka parasysh të gjitha ato dhënat, ka të dhënat e trullit, ka të dhënat e sismiciteti dhe ndërton një objekt. Vazhdon faza tjetër me ndërtimin e cila duhet. Por unë mendoj që gjithë ky proces duhet të monitorohet terapisht. Duhet të monitorohet. Dhe pa. Duhet monitorohet nga të gjithë, nga struktura shtetërore si realizohet veçanërisht procesi ndërtimit. Por ajo që është esenciale, do të thosha që ka ardhur koha që ne ti përmirësojmë kodin e ndërtimit të vendimtarë. Është një periudhë gjatë kohore që ne flasim për adoptimin e standardit evropian, eurokodeve etj. Është folur shumë, për mendimin tim pak është bërë, është momenti që ne jemi në fazën e hyrjes në Bashkimin Evropian, duhet që të fillojmë ndoshta me këtë ta implementojmë së pari. Sigurisht do të jetë një kod dhe një përshtatje e cila do të arris standardin e sigurisë për banesat, ndoshta mund të rrisë edhe pak edhe koston e këtyre banesave, por unë mendoj duke patur parasysh sismicitetin e vendit tonë, tërmetet të shkuar nuk duhet i harrojmë asnjëherë. Kush janë të rinj 20-30 vjeçar nuk mbaj mend këto tërmete, por për ne që kemi përjetuar është vërtet do me thënë se ne jemi në një vend sismik dhe duhet që ta kemi parasysh gjithkohon dhe orientimi jonë duhet jetë ndërtesa, tërtime. Ajo që vure nga pasoj dhe tërmetit është se më të goditura ishin banesat e vjetra, por ka patur raste edhe të palateve të reja, apartamentet. Kjo të regon edhe mënyrën e ndërtimit, sigurisht. Pa tjetër. Në palatet e reja, thash nuk shof ndërtime strukturore, ka plasaritje, ka arzime suvash, ndoshta mund të priten e të në rastet e tilla, godinat e vjetra sigurisht janë ato që që e vuajnë më shumë goditet të tilla. E kuptoj. Zoti Duni, unë ju falenderoj shumë për këtë bisedë. Faleminderit.